Kaos në listat e Partisë Demokratike për deputet në zgjedhjet e 25 qershorit. Tre kandidatë të PD-s janë të rrëshur nga lista për deputet. Mes tyrës dhe Ramis Çoba, i kreu aktual i Partisë Demokratike në Shkodër. Dorisha e tjerë, di pasi kreu i Demokratëve Lulzim Basha, e ka vendosur të tetin në listën e kandidatëve, vend në listë i cili nuk është pranuar nga Çobaj. Nga sa mësohet, Ramis Çobaj nuk ka patur kontakte me Lulzim Bashën në lidhje me vendin e caktuar. Kjo është goditja e parë që vjen nga Shkodra për Partinë Demokratike dhe pa kënaqësitë të shfaqura me listat, ku mungon edhe emri Josefina Topalli. Në një prononcim për Report TV, kreu i Partisë Demokratike në Shkodër, Ramis Çobaj thotë: "Nuk kam qenë kurrë në garë për deputet, nuk u pyeta, as nuk më kërkuar mendim për futjen time në garë. Nuk kam pasur diskutime apo konsultime edhe për sa i përket përpilimit të listave për Shkodrën. Refuzova të plotësoja formularin për të garuar, pasi mësova që isha futur në listë dhe renditesha i teti." Ndërkohë, nga listat për deputet është rrëshur edhe Sazan Guri, i cili ishte kandidati 5 në qarkun e Beratit. Në një lidhje telefonike për Report TV, Guri thotë se Tërhiqja ka lidhje me vendin ku është vendosur. I 5-i, edhe i 4-i, dhe i 3-i më dje në Berat janë të pasigurt. Ndërkohë që dhe i 2-i, pikërisht që garancia që unë jepja që unë me atë që kam një natyrë pozitive publike, dhe duke qenë nga qyteti Beratit, duke qenë dhe me origjina Skaparit, duke qenë dhe vendër nga fshati Gruas Kuçov, e mund të sillja shumë mirë atë prurje të reja. Në Beratët e mbështetës së Partisë Demokratike janë shprehur të pakënaqur për mos kandidimin e disa emrave, duke u shprehur në rrjetet sociale se nuk do të votojnë Partinë Demokratike. Gjithashtu, nga lista e kandidatëve të Partisë Demokratike për deputet është larguar dhe Blendi Himçi. Ai ishte kandidat në qarkun e Elbasanit dhe ka vendosur të jap dorëheqjen. Dorëheqja e tij vjen pas një debati që ka patur me strukturat e PD-s në Elbasan ditën e djeshme. Drejtuesit e Partisë Demokratike në Elbasan kanë patur pakënaqësinë e kryet demokratit Basha sepse nuk i ka përfshirë në lista.